Un kam kryu partinë dhe kam hyrë në politikë për kauzë dhe për mandetin të parëve të mi. Kusë ato që thoni ju, kanë hyrë për drejtori, jo për kauzë. Çdo njeri në punë e ti, ka një rezultat dhe ka një arritje. Po mirë, mos ta mohojmë që në politikë, politika çështë e interesi është, a? Unë se kam pamë për interes. Unë jam biznesmen i parë shqiptar me licencë, qyqeveni teknike, jo në demokratikë, kur ka ardhur Partia Demokratike. Dhe kam lënë biznesin 2004 që marr politikë deri më sot. S'kam bërë biznes. Me gjithë ato, duhet themi që ai ka vendosur disa kushte PD-s për të qenë të ndershëm, edhe me ato, i ka vendosur disa kushte për çështjen e çamërisë. Idrizi, kaq. Jo, flasim për qenë korrekt, pastaj. Por çe kurë që thash ti drejtori më shumë hiqet i kusht. Ma mi se di unë e di ti me gjithë ata, ti bë politikën tatë dhe flet tuçut, po opinion shumë mirë. Sa asgjë të keq, unë flas realisht. Sa është? Nuk bëj politikë me as me kauzën, as me gjakun e parëve të mi, nuk bëj politikë. Kjo, kurse ti mund të bësh politikë sa asgjë të keq. Sa është thesi votave çamë? Unë po them këtë që dyshimi me Idrizin është ai lufton për të jetë i sigurt në listë, kurse unë s'kam nevojë fare për siguri, kam marrë numrin 36. Biles ndoshta duhet ta falenderoj Partinë Socialiste që më gjeti detajet se unë regjistrova orët e fundit, ditën e fundit dhe orët e fundit, se ishin regjistruar gjithë partitë. Me Idrizin kisha 3 muaj që do të takoheshim, më kishte shumë punë dhe më la takimin datën 10 mars. Me 8 milionë listat, takimi ishte për 10 mars. Kështu që unë kjo detaj në ikazëm që të punonte për detaj që mua hap as për drejtori, u ma për kauzën time. Dhe kauzën ime unë do të fitoj dhe do i marr ato vota që duhen. Falë, me dy fjalë më thuaj, çfarë është kauza jote për çamërinë? Kauza ime është çështja e çamëve. Po, që? Mohimi i të drejtave të njeriu, kemi 80 disa vjet që ne na mohojnë drejtat tona. Ju doni të shkoni të merrni tokat aty? Pa diskutim. Rreth parë duhet një vit gjenocidi që ka ndodhur. Gjaku i parë. Pak e vështirë, ta bëjmë. Unë kam luftu me institucionet ndërkombëtare, nuk kam luftu me Shqipërinë. Kam qenë 7 vjetë kryetar partije dhe e di se sa fuqi ka shteti shqiptar. Dhe unë jam morë me faktorin ndërkombëtar dhe shteti bashkuat Amerikës. E ke bështuar këtë meramën? Ke bërë një kontrat meramën se çfarë do bësh? Që t'jem korekt, t'jem korekt. Nuk kam bizetu. Rama, vlerësimi që bërë Ramës të rast, ishte alternativa o me Vangjel Dunën, o me Edi Ramën. Ofeza më e madhe gjithë me ditë çam është Vangjel Dulja, që ne ka diskutu to 30 vjetë demokraci në parlamentin shqiptar. Dhe ka bërë dhe ligje, mu themi, kjo me parlamentar që ka pas. Unë ka bërë maksimumin me Vasil Melon, ishë kërëtan e partis, që të ato shoshim në gjithë çamët kjo dhe me gjithë partijet për rritë e dretën ju, të ishme dhe ne të kërari kjo, aneksoj e prishin gjithë këtë punë. Kam bërë përpjeket më të mëdhaja për të bashkëpunu me Vangjel Dulën. Fatmirësisht, ose fatkeqësisht, me sekretar për gjithëshëm, me në kryetar, ka qenë miqtë e mi njërë shumë shkëqyshëm, ato ka nikë gjithë nga Vangjel Dulja. Pa ja, dhe ty ka marrë që të dali kundrë në neshë, të jetë i shëbej. Sa është shporta e votës qame në Tiranë? Shporta e votës qame në Tiranë është për të dalë 3 deputetë. Qamë. Shporta. Po du t'im ledhësh. Qofë se nuk im ledhë. Kur është demokracia, gjithë... Sa çam ka Tirana? Sa çam votojnë? Minimale 70.000. Po sa votojnë? 70.000. Po mbi 20.000 shitë të mund. 20.000. 20.000 votojnë? Pa, pa, pa. Në zgjedhjet e fundit i Drizën Mos Gaboj, kam marrë 30.000 vota, edhe për një grush vota shumë da, se nuk kapi 1% që në duket. Në jonë 2017... Jo 30.000 në Tiranë, jo në Tiranë. Shpëtimi Drizi... Jo, në Tiranë. Ka marrë 12.700 vota. Pa, pa. Ose 12.800 vota. Po nuk kapet e 1%. Po nuk kapet 1%. 3% ishëm në atë komë. Jo, 1%. 1% vota, totale. Po. Dërsa, ti me ndonë që do t'i kapësh këtu? Pa diskutim. Do t'i kapësh se po flisim për ato 10.000 vota që duhen 10.000 e ca vota që të kërcesh. Të thuesh listën. Pa diskutim. 10.001. Ato do e qaroja. Varet nga rreth, nga qarku. Ky kod zero. Shiko, o merre në Tiranë, o s'merre në asë një vënd tjera. Ate dojë të saj, qamët e Vlorës, qamët e Fierë, këtë jam të gjithë të fraksionuar. Ate dojë të qaroj që unë të kjo një pare bëra me kryetani Komisionit që ndrojë zjedhë shkohën zyrë. Si është kjo kod zjedhore. Dhe ma s'jaroj. Dëshira kryetajt është kjo rëndit e 30% qitë. Ka simpati për ty, për ty, për ty, dhe ka vunë rjeshtë. Unë që jam i 36, duke në bledhë shumë atonë gjithë që kanë grumullu të PS-së për shembull,
me hercin, po të kemi një votën, për shumë, 10.001 për së bëzëj, këj dyti ka 10.000, unë kam 10.001, këj dyti, dhe ke vëndim, unë dalë tu. E qartë, do më thënë e ke një shpres në këtë drejtim. E shi, unë jam lerin Tiranje, që të jemi sigurës. Votat e mija, për dëja, të mandatit tjenë, pakën, për them, i merë në gjithë Shqipërinë, dhe kjo ishte marveshja e gjendarmerve që unë ne diskutuam. Unë kam patur 18.500 zgjedhjet e fundit lokalet. 18.500, po kam qenë parti e tretë në koalicionin e zgjatës për nga këshilltarët. Në 2015 ose këllë? Lokalet, të fundit. 2017 kanë qenë të... Po, 2015. Po, pra. Se 2017 në futëm e ishin parlamentarët. Dhe, kështu që... Pra, ma gjeno këta e në balistët e fundit që besuam të shifë nga ndryshon shumë lokalet me të përgjithë. Sigurisht, interesat dhe i marrin, me gjitha të, me fjallë, nuk është se njerëzit tanë vinë prapë, ke okay, origina, ke ide. Këto janë një palë zjedhje me emrat që po e vinë kanë banjë. Sepse për deri sa si shduku e Lërhoxha për 50 vite, dhe ne morim 60.000 vota direkt mas viteve 90, si u shduk kanë në demokraci. Po ti kishtë shduk, do ishë mbyllë burqe të vëridojnë, do ishë burqe dhe 91 ishë. Dakor, pra nuk u shdukën. Nuk u shdukën, me gjitha të persekucione që pa dhe nuk u shdukën. Po tani në demokraci, si u shduk kanë, ku janë votat tona, po tjetë, krip apo sheqer, qar janë? Shqyqe, unë them që njërzit tanë janë, pavarësi se interesat e tyre nuk kanë që më përfajsuar. Në qarku në Tiranë. Unë them që i bëj 10.001 vota, nuk është problemi më. Problemi është që në qo se ne do të ketë një lojë të ndershme, të jemi sinqert brënda, numërimit brënda lojët, një fanë njëre, basit ndajt ajo fitorje madhe, vetëm kjo është problemi. Pasaj, unë them që votat i kam, edhe në këtë numër që unë kam, pra 28, dhe duhet të sqarojnë që në raport me atë i tha. Vërtet, për shumë, aleatët, po e vetëm aleatët, po edhe gjithë antarët, anonqojnë numërat e tyre. Si shkundur unë ka vendosë numër 28 këtu. Por logo a këtu Shqipëria fiton, do të thotë slogani, do të thotë që votoni koalicionet djatë, pra votoni PD-n. Pra automatikisht është bërë thirja për të votuar PD-n. Dhe evidenton pasaj numërin. Kështu që të gjithë kandidatë, nuk jam dakord me atë që bëhet thirrja vetëm votoni logot e partive dhe jo kandidatët. Sepse do të kishte dy numra, më fal. Do të kishte dy numra. Po ta them unë tash i numrit, tjetri e lexon atje PD se nuk janë ndonë topet një. Do të kishte dy numra, pse numri do më ndaj apo do më Partia Demokratike atje kur ta lexoj. Do un kam ide, nuk e di se si. Dhe një sekond, një sekond. Edhe qoftë ti ha poshtë me logjik. Edhe shkon në koalicionin ti shkon. Një sekond, po pra. Shiko. Un vota ime nuk numërohet, që ta marrë vesh gjithë shqiptar, vota ime nuk numërohet sipas kodit zgjedhor. Pra 28-a nuk vlen, në qoftë se nuk është votuar PD-ja.